Përshëndetje, ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrisht një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmie, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmie me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra, prindërimi është sfidë dhe edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tanë. Për të qenë fëmijët tanë të suksesshëm, duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Për mbledhtas, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik, si dhe çrregullimi i shijes, që sjell çrregullim në ushqyerje, janë shkaqet kryesore të dëmeve në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte, Shoqëria në Fokus, vetëm në Radio 1. Përshëndetje miq të dashur, jemi këtu në valët e Radio 1 93.2 MHz. Uroj që të keni kaluar një fundjavë sa më të këndshme me familjarët tuaj, kudo që të keni kaluar në mal, në familjet tuaj ose pranë detit, le të themi pranë detit, pranë mbretit. Miq të dashur, si çdo të hënë ne sot jemi me Brikena dhe në fakt do të flasim për temën në vijim, pra për kushtimin, le të themi, dhe pjesëmarrjen tonë edhe në familje, por edhe mirënjohjen, që është një tipar në fakt që ne kemi filluar ta vëmë re Briken që fëmijët tanë nuk e kanë shumë. Po, Entela, është e vërtet, është një gjë e cila nuk po vërehet shumë, po para se të kalojmë te tema e sotme, e cila është gjithmonë në vijim të temës kryesore, pra është tema e familjes, për të formuar familje të qëndrueshme dhe të forta, çfarë duhet bëjmë ne prindrit në rast të parë, çfarë duhet kërkojmë nga fëmijët dhe çfarë marrëdhëniesh duhet kemi me fëmijët, pra si duhet lidhet dhe si duhet komunikohet me fëmijët dhe si duhet jetë kjo marrëdhënie pra prind fëmijë. Kemi folur edhe në emisionet e kaluara për konceptet apo për tipare të tilla si dashuria, besimi që duhet kemi me njëri tjetrin, apo edhe humori që duhet të kemi në familje, për të kuptuar pra se cilat nga këto janë më të rëndësishme, cilat vinë në rast parë, cilat vinë në rast të dytë, për të kuptuar edhe atë qëndrueshmërinë që krijohet me kalimin e kohës në familjet tona. Dhe në vazhdimsi të kësaj teme, pra, kemi sot një tjetër koncept, apo një tjetër cilësi që duhet ta vëmë përsëri në plan të parë, i cili është përkushtimi. Pjesëtarët e familjes qëndrueshme apo të një familje të fortë janë të përkushtuar marrëdhënieve që kanë me njëri tjetrin dhe detyrimisht ata i kushtohen në këtë mënyrë edhe mirëqenies dhe lumturisë familjare. Pra, kur themi që pjesëtarët apo individët që bëjnë pjesë në familje janë të përkushtuar ndaj njëri tjetrit, padyshim që ata janë të lumtur, sepse siç e kemi përmendur edhe në emisionet e kaluara, flasim për njohjen e njëri tjetrit, flasim për ato gjëra që lumturojnë dhe na mërzisin apo na hidhrojnë, pra çdo gëzim familjar festohet nga të gjithë dhe çdo hidhrim ngushëllohet nga të gjithë. Pra këtu jemi tek pjesa ku të gjithë anëtarët e familjes i përkushtohen njëri tjetrit dhe padyshim që në këtë moment ata edhe vlerësojnë njëri tjetrin, pra vlerësojnë marrëdhëniet familjare. Që të kuptojmë se çfarë e bën një familje të përkushtuar ndaj njëri tjetrit, shikojmë disa pika të cilat do t'i shtjellojmë në vijim dhe gjëja e parë që na vjen në mendje apo që e vrojtojmë kur kemi një familje të fortë dhe të qëndrueshme, do të shikojmë se përkushtimi i tyre do të sjellë edhe nxjerrje në pa të familjes. Pra nxjerrja në plan të parë, familja vjen e para dhe çdo gjë tjetër vjen e dyta, atëherë tregon që këta familjar, këta prindër dhe këta fëmijë janë përkushtuar njëri tjetrit. Kur themi që familja vjen e para, nuk do të thotë që duhet të rrim vetëm në familje dhe të rrim me njëri tjetrin, të mos punojmë dhe të presim çdo gjë të vijë nga qielli, po që do të thotë kur jemi në familje, pra kur është koha për të shpenzuar me fëmijët apo edhe fëmijët të qëndrojnë brenda familjes, duhet të harrojmë çdo gjë tjetër. Pra, nëse kemi prindër që marrin përsi për punë për t'i bërë në shtëpi, duhet të jemi shumë të kujdesshëm që mos cënojmë kohën cilësore që kalohet me fëmijët në familje. Sepse shumë prindër, edhe pse mendojnë që jam duke kaluar kohë në shtëpi, jam duke ju dedikuar fëmijëve, prandaj dhe punën e marr në shtëpi, bëjnë gabimin e tjetër që gjatë kohës që ata janë në shtëpi nuk janë duke parë fëmijët, po janë duke bërë punë të tjera, përfshirë edhe punën e tyre që duhet ta kishin bërë jashtë shtëpisë. Prandaj është momenti që këtu të vihen disa piketa dhe të dihet se çfarë gjëje do
do sakrifikohet dhe në rast të parë është prindja ai që do të gjejë mënyrën e sakrificës që ai do të bëjë, dhe ka shumë prindër të cilët nuk abuzojnë me kohën cilësore që u japin fëmijëve të tyre, por ata sakrifikojnë prej gjumit të tyre, prej energjive të tyre, duke paksuar pra kështu orën e gjumit, si që të mbajnë ato punë që tham që i kanë marrë për t'i bërë në shtëpi, dhe duke mos cënuar kështu këtë përkushtimin karshi fëmijëve të tyre. Dhe gjithmonë kemi thënë që fëmia merr modelet që i serviren. Fëmia merr ato modele që ai shikon në shtëpi, dhe nëse ai shikon prindër të përkushtuar, padyshim që edhe ky do të bëhet një fëmijë një prind në të ardhmen i përkushtuar, ashtu siç është rritur edhe ai vet nga familja e tij. Në këtë aspekt, pra kur flasim për përkushtimin në familje, të gjithë pjesëtarët e familjes e shohin njëri tjetrin si diçka, si të çmuar, si diçka me vlerë, si një individ që nuk mund të dytësohet pra roli i tij në familje. Pra kur themi përkushtimi në familje, kemi pra familja vjen e para, dhe çdo gjë jashtë kësaj pra është pjesë e prindërve që të gjejnë mënyrën se si ata ta menaxhojnë pra punën, kur flasim gjithmonë një sqarim edhe për dëgjuesin, për ata prindër që e marrin punën në shtëpi dhe jo ata që punojnë jashtë shtëpisë. Një tjetër aspekt që ka lidhje me përkushtimin është edhe koha e gjumit. Koha e gjumit padyshim që nuk duhet prishi marrëdhëniet familjare. Shpeshherë dëgjojmë prindër të cilët nuk i kanë ndarë nga dhoma e gjumit akoma fëmijët edhe në moshë më të madhe se 1 vjeç, dhe padyshim që kjo ka ndikuar në marrëdhëniet e tyre bashkëshortore, sepse fëmia fle jo vetëm në dhomën e gjumit, por edhe në krevatin e çiftit. Prandaj koha e gjumit nuk duhet të prish marrëdhëniet familjare. Pra nuk është rekomandueshme që fëmia të largohet nga dhoma e prindërve në moshë shumë të vogël dhe të ketë qoftë krevatin e tij në një dhomë tjetër apo edhe në një ambient tjetër që jo domosdoshmërisht të quhet dhomë, por një ambient veçuar nga dhoma e prindërve. Dhe për të qenë edhe më korrekt me këtë pjesë, pra për t'ju përkushtuar fëmijës edhe më shumë, pra nuk jemi duke e larguar fëmijën dhe duke mos ju përkushtuar, por në këtë rast i përkushtohemi derisa fëmijën e zë gjumi, pra të kemi orare fikse, të kemi rutina të mira për sa i përket orareve të gjumit, dhe me të vënë fëmijën në gjumë, pastaj aktiviteti i prindërve vazhdon edhe mbasi fëmia është në gjumë. Prandaj duhet të dimë dhe jo të mbajmë zgjuar fëmijën deri në orë të vona, dhe padyshim që nëse fëmia fle vonë, edhe do të zgjohet vonë dhe humbet pjesën më të rëndësishme në institucionet ku ai është i regjistruar në kopshte apo në çerdhe, sepse vjen ora 10:30, kur në atë moment ka kaluar pjesa më argëtuese për fëmijët dhe pjesa mosimore në kopshte. Kështu që prindrit duhet të jenë atje për të vendosur rutinat e shëndetshme dhe të jenë të përkushtuar karshi fëmijëve për të mos prishur marrëdhëniet e tyre bashkëshortore. Pra këtu hyn edhe koha e gjumit, dhe jo pa qëllim është vënë edhe kjo pikë, te përkushtimi është koha e gjumit, nuk duhet të prishi marrëdhëniet familjare. Një tjetër gjë është edhe falja. Falja është gjithmonë e pranishme, padyshim nuk mund të falim edhe në mënyrë të pakushtëzuar, sepse shumë prindër mjafton që fëmia kërkon falje, edhe prindi thotë mirë të fala dhe vazhdon gabimi përsëritet në mënyrë të vazhdueshme, por që falja duhet të jetë shumë e sinqertë. Falja duhet të jetë padyshim edhe mësuar nga prindi që falja ka kushte, përderisa kërkove falje nuk do ta përsërisësh më gabimin. Pra kjo është pjesa e përkushtimit ku prindi angazhohet për të mësuar edhe gjërat më elementare. Pra nuk kënaqemi vetëm me kërkimin e faljes, por kënaqemi edhe me mosbërjen e atij gabimi në ditët në vijim. Pra kjo është ajo pjesa e përkushtimit që prindrit, unë kam thënë edhe herë të tjera që nuk jemi prindër vetëm në kohën kur jemi zgjuar, por jemi prindër edhe në kohën e gjumit, sepse pjesa ato që përmendëm sa më përpara, në kohën e gjumit bëjmë shpesh gabime ku nuk i mësojmë fëmijët të jenë të pavarur, po kujdesemi akoma dhe më shumë duke i bërë ata më të brisht e më të varur karshinesh, duke marrë pra përsipër edhe gjumin e tyre ta bëjnë pra në ambiente ku rrin babai dhe nëna pra në dhomën e gjumit. Prandaj duhet jemi shumë të kujdesshëm që të mos shkelim prioritetet, pra të vendosim prioritete të mira, të cilat janë të qarta për të gjithë anëtarët e familjes, dhe gjithmonë mirëqenia, harmonia dhe lumturia e familjes duhet jetë në plan të parë. Dhe çdo familje jam e sigurt për këtë. Çdo familje e di shumë mirë se çdo thot mirëqenia për të, çdo thot lumturia për të, dhe çdo thot dashuria dhe çdo gjë tjetër që ka lidhje me
me mirëqenien e përgjithshme të familjes, pra. Çdo familje ka vendos vetë piketat e veta, sepse jo të gjithë kanë një linjë të caktuar. Kemi familje me dy prindër, po jo të dy prindërit punojnë. Kemi familje me dy prindër ku njëri punon, tjetri qëndron në shtëpi. Kemi familje ku nëna punon dhe babai nuk punon. Kemi familje ku babai punon e kështu me radhë. Prandaj çdo familje duhet vendosi vetë prioritetet për të qenë, për të kujdesur pra dhe për të qenë më të përkushtuar ndaj njëri tjetrit, për të mos cënuar të drejtat e askujt, as të drejtat e prindërve, as të drejtat e fëmijëve. Pra duhet jemi shumë të qartë te vendosja e prioriteteve. Dhe jo vetëm kaq, por duhet që edhe këto prioritetet i komunikohen fëmijës. Pra është shumë e rëndësishme që prioritetet i komunikohen fëmijës se çfarë pritet prej tyre, çfarë është e para, çfarë vjen e dyta dhe për çfarë arsye këto janë listuar në mënyrë të tillë. Pra pse është vënë e para një gjë, çfarë rëndësie ka ajo për familjen dhe padyshim pra këto janë gjëra të cilat thash çdo familje i vendos vetë prioritetet e veta duke pasur parasysh strukturën, stilin e jetesës e të tjera me radhë. Sakrificat po ashtu e përmendëm, pra është ajo pjesa që prindi e di vetë se çfarë do të sakrifikoj, kohën, energjinë, parat, pra të gjitha janë ato gjëra që ata e vendosin vetë, çdo familje ka specifikat e veta dhe këto sakrifica çdo familje i vendos vetë. Kur flasim për qëllimet apo prioritetet, padyshim që këto duhen ndarë. Pra, disa qëllime madhore duhen ndarë me fëmijët. Pra, familja duhet të mbaj bashkë, të mbaj peshën e disa qëllimeve madhore. Pra, lumturia e cili është një qëllim madhor në vetvete duhet ndarë me pjesëtarët e tjerë. Pra, nuk mund të jetë e realizuar nëna apo babai kur të tjerët në familje nuk po e gjejnë vetvete, nuk po e gjejnë kohën për të kaluar me familjen, me prindrit dhe vetëm nëna është ajo që ka arritur majat e saj, atë realizimin e saj profesional apo të tjera si këto. Pra, qëllimet duhet të ndahen dhe nëse realizimi i njërit prej prindërve cënon lumturinë e të tjerëve, duhet rishikuar, duhet të ulet familja dhe ti bisedoj këto. Sado të vegjël qofshin fëmijët edhe pse nuk kanë atë të drejtën apo të marrin pra pjesë në vendimarrje, përsëri ata duhet të jenë koshient se çfarë po ndodh në familjen e tyre. Po ashtu, nëse flasim edhe për traditat apo principet, dhe çdo familje ka traditat e veta, tashmë jetojmë në kryeqytet dhe dihet ndahet pra ndoshta janë bërë shumë të qarta tradicionale nga jo tradicionalja. Pra çdo familje ndjek principet e veta, sidoqofshin këto, qofse kemi familje tradicionale, kemi familje fetare, kemi familje të dala, tolerante, nuk e di, lloj familjesh. Pra çdo familje duke pasur parasysh traditat dhe principet që ato ndjekin, duhet t'ia bëjnë të qartë edhe fëmijëve, sepse padyshim këto do të jenë pjesëmarrëse, pra këto gjëra do jenë pjesëmarrëse në vendimarrjen e shumë vendimeve që do duhet pra të diskutohet në familje. Dhe padyshim si pikë e fundit për sa i përket përkushtimit në familje është edhe dashuria. Dashuria familjare është e pranishme gjithmonë. Dhe folëm herën e kaluar se ç'është dashuria, se si ajo ndikon në krijimin e familjeve të qëndrueshme dhe të forta. Pra padyshim që çdo gjë transmetohet me qetësi dhe me dashuri. Pra kjo ishte për sa i përket pjesës së përkushtimit, ku kemi familje të cilat dëshirojnë të jenë të qëndrueshme, patjetër duhet që të jenë të përkushtuar karshi fëmijëve dhe partnerëve të tyre. Një tjetër pikë për sot do të jetë edhe mirënjohja. Është mirënjohja e cila, ashtu siç u tha dhe në fillim të emisionit nga Entela, është diçka po vjet re gjithmonë më shumë që po venitet kjo pjesë, po venitet ky virtyt i cili duhet mbjell padyshim që në moshë të vogël dhe të kemi fëmijë të mbar, fëmijë mirënjohës për atë që ju është ofruar nga familjet, nga prindrit e tyre që gjithmonë sakrifikojnë, padyshim dhe këtë e besoj shumë që prindi në mënyrën e tij sakrifikon shumë. Por ama fëmia është mirënjohës për këtë sakrificë që prindi po kryen. Prandaj pjesëtarët e një familje të fortë të qëndrueshme duhet të tregojnë mirënjohje dhe të flasin rreth kësaj mirënjohje. Pra gjithmonë fëmijëve u vihet në dukje sakrificat e prindërve, u vihet në dukje mundimet që ata kanë bërë për të arritur deri aty ku janë, se sa lodhe dhe sa mundi duhet prindërve, sa sakrifica ata bëjnë, sa gjëra duhet të heqin nga vetja e tyre për të arrirë për t'i bërë fëmijët të arrijnë aty ku ata duan.
Pra, jo vetëm të bëjnë dhe të tregojnë mirënjohje, por edhe të flasin rreth kësaj mirënjohje, që fëmijët të mësojnë, që edhe ata të shprehin mirënjohje në çdo hap të jetës së tyre. Pra, bashkë me ndjenjën e dashurisë, njeriu ka nevojë edhe për mirënjohje. Pra, janë dy gjëra që ecin njëkohësisht. Dhe disa nga ne po ashtu nuk punojnë me motivimin e parave, po gjithmonë ose për të arritur një pozitë të caktuar ose për të arritur një lloj pushteti, por shumica ka njerëz që punojnë, nuk po themi shumica, po ka njerëz që punojnë vetëm për mirënjohje. Pra, ajo punë që ata bëjnë kur shikojnë që përmbushen me punën e tyre, atëherë kjo u jep atyre atë sensin e mirënjohjes. Pra, u janë mirënjohës të tjerëve dhe mirënjohës për mundësinë pra që ata i dhanë për të ecur në jetën e tyre. Dhe pa dyshim që edhe në familje, ashtu siç është edhe në botën e biznesit, pra në botën e punës, edhe në familje kjo mirënjohje pra është jetike. Pra vetbesimi i çdo pjesëtari të familjes është përmirësuar kur ai ndihet i vlerësuar. Pra këtë duhet ta dim, nëse çdo punë që bëhet nuk vlerësohet ose nuk përmendet dhe nuk i jepet mirënjohja e dur, atëherë kjo punë mund të venitet, u bë sot, po mund të mos përsëritet nesër. Prandaj mirënjohja duhet jetë në plan të parë, të jemi mirënjohës, edhe pse mund të jenë detyra që fëmijëve u kemi caktuar t'i bëjnë nëpër shtëpiat tona, por që mirënjohja duhet jetë aty. Gjithmonë, sidomos shprehite ndryshme, të faleminderit shumë, të kam shumë xhani, është shumë i mirë, gjithmonë nuk përton kur unë të them të bësh këtë gjë, gjithmonë je i përpikt, të janë domethënë shprehi që duhet i përdorim prindërit për treguar mirënjohjen e tyre kafshi fëmijëve. Dhe padyshim që këtë që ne e bëjmë sot do ta marrim nesër në këmbim kur ne të jemi pra në nevojë të kësaj mirënjohje, kur ne do jemi në një moshë tjetër, në një moshë më të thyer, dhe fëmijët tanë do jenë ata që do kujdesen për ne. Pra duhet jemi ne të parë që t'u tregojmë mirënjohje fëmijëve tanë për ta marrë nesër pas nesër këtë mirënjohje mbrapsht. Dhe mirënjohja në familje do të thotë, janë disa pika që janë listuar ashtu siç ishte edhe për kujdesjen, do të thotë të kërkosh pozitive në vend të negatives. Pra, në vend që të gjithmonë të etiketojmë fëmijët me gjërat e tyre negative, ato gjëra që ne nuk i pëlqejmë që ata të jenë, por ne gjithmonë i sjellim në plan të parë. Pra, ti je mirënjohës do të thotë gjithmonë të nxjerrësh në pa pjesën pozitive të fëmijës tënd. Dhe jo gjithmonë të themi ky është i mërzitshëm, ky është i lëvizshëm, ky është trazovaç, ky është qaraman, pra të tjera si këto, po gjithmonë duke nxjerrur në pa pjesën pozitive. Pra të jemi mirënjohës fëmijëve tan për atë të mirë që ata janë. Çfarë do të thotë tjetër mirënjohje? Do të thotë i trajtosh pjesëtarët e familjes si shokët më të ngushtë. Pra mos të lejojmë që shoqëria të zë vendin e prindërve, padyshim do të vijë një moment që edhe kjo do të ndodhi, kur fëmijët rriten dhe dalin jashtë shtëpisë, por që ti trajtosh fëmijët si shokët e tu më të ngushtë, kjo do të thotë ti jesh mirënjohës për ta, domethënë ti jesh mirënjohës me ta. Të tregosh dashurinë në mënyra të vogla. Pra këto janë edhe kjo është pjesë tjetër, pra ti je mirënjohës, pra edhe me një përkthjellje, edhe me një buzëqeshje, edhe me një angazhim sado i shkurtër në momentin në kohë, po kjo tregon dhe i tregon fëmijës i jep mesazhin që unë jam mirënjohës për këtë shërbim që më bëre, unë jam mirënjohës për këtë që ti e bër sot, jam mirënjohës që gjithmonë më zbardh faqen dhe asnjëherë nuk më lë domethënë të bie poshtë si prindi jot dhe gjithmonë jam krenar për atë që ti bën. Pra gjithmonë ta tregojmë edhe në gjëra të vogla, në mënyra të thjeshta, dashurinë që neve kemi dhe mirënjohjen që kemi për fëmijët tanë. Të shprehësh afeksionin e duhur, gjithmonë edhe kjo është diçka që sot e shikojmë në mënyrë të egzageruar tek prindit. Kemi prindër të cilët i mësojnë fëmijës reagime të gabuara në situatat e ndryshme që ata përjetojnë me fëmijët e tyre. Pra edhe për dëmtimin më të vogël, për lëndimin më të vogël, prindit egzagerojnë shumë në emocionet e tyre, shprehin emocione të papara dhe padyshim që kjo nuk është gjë e mirë për fëmijët. Kështu që duhet edhe e nasjelltas, ata e teprojnë në dashurinë e tyre, në afeksionin e tyre, dhe kjo pra kur kalohen limitet është e dëmshme. Pra duhet gjithmonë që të tregojmë afeksionin e duhur. Pra masa e afeksionit të jetë e duhur, mos ta teprojmë me dashurinë dhe as mos ta mbajmë dashurinë siç e tham pa e treguar fare. Pra duhet jemi tek e mesmja. Gjithmonë duhet i përmendim edhe fëmijëve pjesën, siç e tham, lavdërimet e ndryshme dhe gjithmonë t'ia bëjmë të qartë, qoftë edhe me gjeste, po edhe me fjalë, të kam xhan,
të përdorin fjalë përkëdhelëse gjithmonë, sidomos tashmë nuk është se vuajnë njerëzit për të shprehur këto gjëra, ndoshta shumë disa dekada më përpara kjo ka qenë diçka normale, që mos t'i shprehje fëmijës dashurinë me këto thirrje. Por që tashmë është bërë e zakonshme, pra ti thrasësh fëmijës me epitete të këndshme është diçka e mirë dhe e bukur, por gjithmonë në masën e duke mos e tepruar. Pra kemi folur dhe në emisionet e kaluara duke i dhënë sidomos kur kemi qenë te tema e identitetit, nuk duhet të ndërtojmë një vete ideale të fëmijës, një identitet ideal, duke i thënë ti je më e mira, më e bukur, më e zgjuara, pra superlativat që ekzistojnë, dhe ndërkohë që fëmia nuk e arrin dot këto gjëra, dhe kur përballet me realitetin ajo zhgënjehet dhe mund të pësojë edhe rënje të vetbesimit. E plot gjëra të tjera që vinë si pasojë e kësaj, apo që kjo është më e pakta që mund të ndodhi. Prandaj duhet çdo gjë të ketë masën e vet. Një diçka tjetër që do të jepet si këshill për prindrit për të ruajtur pra mirënjohjen në familje është të vlerësosh dhe të lavdërosh arritjet dhe pikat e forta të pjesëtarëve të familjes. Pra duhet pasur parasysh ato që tham, të vlerësojmë gjithmonë të pikat e forta, ti je i mirë në këtë fushë, duhet vazhdosh në këtë, duhet bësh atë. Pra duhet ja përmendim që ky fëmijë ose çdo pjesëtar i familjes të vazhdojë të forcojë pikat e tij të forta dhe të korrigjojë pikat e dobta. Gjithashtu, çfarë ka të bëjë edhe me mirënjohjen është të marrësh dhe të japësh komplimente në familje. Po këto komplimente duhet të jenë të sinqerta. Dhe po ashtu, si pikë e fundit që mund të japim për dëgjuesit është të krijosh një ambient pozitiv në shtëpi. Padyshim që kjo ndoshta duhet ishte e para, sepse pa krijuar një ambient pozitiv do të ishte edhe e pamundur të krijojë një harmoni dhe dashuri familjare, apo për më tepër për kujdesje dhe mirënjohje, por që duhet jemi të vetëdijshëm pse po e krijojmë këtë ambient pozitiv në shtëpi. Gjithë ideja e këtyre ligjëratave apo këtyre emisioneve që bëhen është që të rrisim individ të devotshëm, individ të mirë për shoqërinë, individ të mirë formuar me identitet të qartë për veten e tyre, në mënyrë që ata të shërbejnë shoqërisë, vetes në radhë parë, familjeve dhe shoqërisë pastaj në mënyrën më të mirë të mundshme për të ndërtuar shoqëri të sinqerta, të mira dhe të forta të qëndrueshme. Por gjithmonë bazat fillojnë në familje. Dhe pjesa më e rëndësishme Birkina është fakti që ne shpesh në jetën tonë e vuajmë mos mirënjohjen. Andaj që fëmijët tanë mos jenë pjesë e një shoqërie me mos mirënjohje, le të edukojmë ata që të jenë mirënjohës, falendërues, të sjellshëm, të kenë ato normat parimore, të cilat duhet fillojnë nga ne sigurisht. Shumë faleminderit Birkina e dashur. Faleminderit dhe juve. Dëgjues të dashur, uroj të kaloni një pasdite të hënë sa më të këndshme dhe një javë sa më të mbar. Ne së bashku do të ridëgjojmë në të tjera emisione. Deri atëherë, mirë dëgjofshim. Përshëndetje. Ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrisht një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmie, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmie me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra prindërimi është sfidë dhe edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tanë. Për të qenë fëmijët tanë të suksesshëm duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Për mbledhtas, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik si dhe çrregullimi i shijes që sjell çrregullim në ushqyerje janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte, Shoqëria në Fokus, vetëm në Radio 1.